Në kuadër të projektit 300 qendra shëndetësore të financuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, janë përfshirë edhe 4 qendra shëndetësore në Pugërdit, të cilat janë ushtruar rikonstruksionit për të krijuar ambiente komode në shërbim të popullatës. Elona Katira, i drejtoresha e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Pugërdit, na ka bërë me dije se këto 4 qendra shëndetësore janë ushtruar rikonstruksionit për gjatë vitit 2019-2020. Dhe se në qendra shëndetësore të Buçimaset ju shërbehet 4800 banorve, ndërsa në të gjithë njësinë administrative 18800. Në vitin 2019 ka qenë konsultori fëmijës pranë qendrës shëndetësore të Pogradecit dhe ambulanca tushemisht, ndërsa në vitin 2020 ka qenë qendra shëndetësore Buçimas dhe poliklinika ose qendra shëndetësore Pogradecit. Siç e shikoni, këto janë investime shumë të mira, janë shumë komode për shërbimin dhe shërbimin shëndetësor, po njëkohësisht edhe për banorët cilët janë këtu. Në Buçimas u shërbehet gjithse në njësin administrative 18800 banorve, ndër të cilët janë 6 mjek dhe 18 infermier. Pra këta janë në total, ndërsa vetëm në qendrën të Starovës, pra në qendrën shëndetësore të Buçimasit, i u shërbehet 4800 banorve me 2 mjek dhe 6 infermier. Nga ana tjetër, Katira e pohon se ditën e djeshme janë kryer 400 vaksina në qendrat e njësisë së Buçimasit. Deri dje janë aplikuar 400 vaksina në qendrën shëndetësore të Buçimasit me të gjitha ambulancat që ajo ka, dhe njëkohësisht deri në këtë orar që ne flasim janë aplikuar 15 vaksina për të moshuarit. Theksojmë që vaksina e cila është tashmë në treg për këtë kategori është vaksina Sinovac, gjë e rastin që të bëj thirrje të gjithë të moshuarve, të gjithë kategorisë polic arsimtar të cilët kanë mbetur pa u vaksinuar, të paraqiten sa më shpejt në qendrat tona shëndetësore dhe njëkohësisht në qytetin e Pogradecit pran hollit të Pallatit të Kulturës. Vaksinimi po vijon në të gjithë bashkinë e Pogradecit me ritme të shpejta dhe se deri pranverën e ardhshme mendohet të vaksinohet e gjithë popullata.